Tanin Elian. Mirë mbrëma dhe të përshëndesim edhe për sot. Ne këtu së pari jemi gjithmonë në pritje të Shqipëri-Spanjë, por diskutojmë dhe çdo gjë tjetër dhe ndeshjet e ditës patjetër. Më thuaj. Situata është elektrizuese, mirëmbrëma Juve dhe të ftuarve në studio, mirëmbrëma edhe kolegut zotit Marko, se i përshëndesim rumunët, i kemi shumë gjarë, na lidhin shumë gjëra me rumunët, duke përfshirë edhe atë tekst të himnit kombëtare dhe edhe muzika e, po jo vetëm kaq. Situata në fan zonë është edhe shumë të tjera, edhe shumë nga ato që zdim ne madje, të ditëve tona. Madje edhe ministri i rendit ka studiuar në Rumani, ja një lidhje tjetër më speciale. Situata në fan zonë është shumë interesante, sot ka muzikë nga të gjitha anët, por unë gjithë të raftin e punëve të mia të këtyre ditëve, kam përgatitur për ju sot një material që ka lidhje me një belg që jeton në Shqipëri, mes Shqipërisë dhe Belgjikës, quhet Kun, ai është i martuar me një shqiptare nga Korça dhe e ndjek shumë mirë futbollin belg dhe futbollin shqiptar. Sidomos kombëtaren shqiptare të futbollit. Ju ftoj të ndiqni materialin që unë kam përgatitur në lidhje me belgun Kun, që flet shqip, Elian, dhe komentojmë së bashku më pas. Elian, të lutem jo, për efekt kohe, them ta dëgjojmë pak më vonë në lidhjen tjetër që aty të afrohet edhe Belgjik-Rumani, sepse kemi edhe hapësirën e publicitetit. Unë e dëgjova pak dhe ishte jashtëzakonisht interesante. Për momentin të përshëndes dhe lidhemi pas pak minutash. Kam shtypjen më shumë tifoz dhe Belgjik-Rumani është një ndeshje shumë e rëndësishme për dyja skuadrat. Të falenderojmë për momentin. Oke, okay, ishte lidhje më e shkurtër se e shkurtra. Do të dëgjohemi prapë sërish. Si punë e asaj. Do të qihemi në studion tonë. Në studio pas pak. Si punë akujt. Si punë e asaj, parashikime dhe pa parashikueshme. Të falenderojmë për momentin. Të falenderojmë. Po. Ajo është me 2 p, Andi, është me 2 p, nuk është me 3, kështu që. Okej, po. Gjërat e ëndra, shijohen pak. Faleminderit, Elian. Faleminderit.